Jo e gjithë Kosova po feston. Jo shumë larg Prishtinës nuk e njohin festën shtetërore të Republikës së Kosovës. Flamuj sërb gjithandej. Parti sërbe të regjistruara në Beograd, por që selit e tyre i kanë më në qendër të Graçanicës. Ani pse në Republikën e Kosovës, komuna e Graçanicës nuk pranon institucionet kosovare. E ky flamur i vendosur para objektit të komunës e Graçanicës e vërteton këtë fakt më së mirti. Si që pohojnë edhe vetë, ata nuk e njojnë qeverinë e Kosovës e as që pranojnë ndihma nga ta. Komunikim të vetëm kanë me qeverinë në Beograd. Što se tiče Republike Srbije, oni daju socijalno, zdravstveno osiguranje, besplatno, daju penzije, daju plate, minimalce, koliko može trudi se. E këtë e pohon edhe një qytetar tjetër. Za sad, onako, imali smo pa nešto imali. Çdo institucion sërb i orkestruar nga Beogradi është instaluar edhe në Graçanicë. Ekipi i Tribuna Channel qëndroi gjatë gjithë ditës në teren, ku pa që edhe shëndetësia çdo gjë kryhet në shtëpinë e shëndetit, apo si që njojnë ata si dom zdravle. Edhe pse nuk e njojnë shtetin e Kosovës, ndihmat nga qeveria e Kosovës i mirpresin. Ne dhëmë shtë dhëmë karëm, do sa nishtë. Madje ata nuk kanë harruar as trazirat e marsit, e përdoren si shkak të shpërnguljes nga Prishtina në Graçanicë. A za sebe znam samo da mi je pomogla da iz Prishtine dođem u Graçanicu, 17. marta 2004. godine. Jetojnë bashk me kosovarët, por nuk kanë do një komunikim të mirë me zvete. E i vetmi vend që i bashkon është restoranti me simbolet të dy etnive, etna Kuqa, Prishtina. E konsiderojnë shtëpi të Zotit, por sërbët e këtushëm ende nuk lejojnë mediat shqiptare të gjirojnë në manastirin sërb. Plaketa, rrugë që të njoftojnë vetëm në gjuhën sërbe, të krijojnë përshtypjen se ke hyrë në Serbi. Përmendorja e Milosh Obiliqit e përkrasaj flamurit rëngjërsh sërb valon në zemër të Kosovës, pa u penguar nga askush.